Të nderuar televizionistë, përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Është zhvilluar ditën e djeshme protesta e Aleancës për Teatrin, të cilës i është bashkuar edhe opozita. Aktorët dhe aktivistë kanë kërkuar hetim për shembjen e godinave, ndërsa Lulzim Basha tha se me ardhjen e demokratëve në pushtet do të ngrihet një teatër modern i cili do të ketë formën e atij të vjetrit. Opozita ju bashkua protestës së thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, por kësaj radhe larg të qenit protagoniste e tubimit. Mbërritja në sheshe kreu të demokratëve Lulzim Basha irritoi turmën, duke shkaktuar tension mes mbështetësve të opozitës dhe protestuesve. U desh ndërhyrja e regjisorit Robert Budina për të qetësuar situatën që për pak desh precipitoi në dhonë. Ndaloni provokimet, ju lutem, urgjent. Është një lojë e pushtetit të treguar që ne nuk bëhemi top. Ne këtu nuk jemi për asnjë parti. Disa shashka të hedhura mes turmës e irrituan atë. Artistët kërkuan hetim të shembjes së godinës, duke akuzuar kryeministrin Rama dhe kryebashkiakun Veliaj. Më vjen keq që ato të kufoma politike do të ndynë atë pjesë të mirë që zhvarosur bashkë me ta aty. Ftojmë prokurorin, ftojmë prokurorët e Spakut të hetojnë këtë ngjarje që ishte një tentativë për vrasje e artistëve që ndodheshin brenda godinës së teatrit kombëtar. Në mbyllje të protestës, Lulzim Basha tha për mediat se një teatr modern në formën e atij që u shem do të ndërtohet po në atë vend me ardhjen e demokratëve në pushtet. Për të qëndruar kontratës firmosur me Aleancën për Teatrin, për rindërtimin e teatrit në vendin ku ishte, sipas të gjitha përcaktimeve, siç ishte nga jashtë, të modernizuar nga brenda dhe për dërgimin para drejtësisë dhe prapahekurave të gjithë secilit prej personave të përfshirë në këtë krim, nga Edi Rama dhe Veliaj. Kryedemokrati tha se opozita do të vazhdojë të mbështesë protestat e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, ndërsa ish kryeministri Berisha bëri thirrje për mosbindje civile. Shembja e vlerës në të arrirë europiane të qytetit është kushtrim për opozitën. Këtë marsh që ka nisur ta shndroj në mosbindje civile totale, gjerë në përmbysjen e plot të narkodiktaturës. Protesta e opozitës u mbikëqyr nga mbi 1000 efektiv policie dhe njësia e antiterrorit, por ndërhyrja e tyre nuk u nevojit në asnjë rast. Pas më shumë se 2 orë tubim, artistët mbyllën protestën për ta vijuar atë të mërkurën në orën 17:30. Policia njoftoi se ka identifikuar dhe ndaluar autorin e hedhjes së lëndëve piroteknike në tubimin që u zhvillua ditën e hënë. Ai është 49 vjeçari Arben Qyrani me banim tek Unaza e Re në Tiranë. Policia tha se nga hedhja e tyre u lënduan 2 shtetase, të cilat janë jashtë rrezikut për jetën. Pasi hodhi lëndët piroteknike mes turmës, i ndihmuar nga persona të tjerë, 49 vjeçari është larguar, por agjentët e policisë ndoqën dhe ndaluan pak metra larg sheshit ku mbahej tubimi. Policia tha se Qyrani është i proceduar edhe më herët për tubim të paligjshëm në vitin 2018 në zonën e Unazës së Re në Tiranë. Kryeministri Edi Rama tha se projekti i teatrit të ri kombëtar do të ketë pëlqimin e të gjithëve, ndërsa kundërshtarët sipas tij janë bashkuar mos arsyes dhe politikës që kundërshton gjithçka. Rama ka parë nga afër edhe ambientet e rikonstruktuara të teatrit, të operës dhe baletit. Teksa artistët dhe shoqëria civile të mbështetur edhe nga opozita protestonin për shembjen e teatrit kombëtar, kryeministri Edi Rama zgjodhi të inspektonte përfundimin e rikonstruksionit të teatrit, operas dhe baletit. Kreu i qeverisë nuk ka folur gjatë inspektimit të ambienteve të brendshme të teatrit, të operas dhe baletit, tashmë të transformuara, teksa është interesuar për ndryshimet e realizuara. Por përmes videos së publikuar me investimin në këtë institucion kulturor, Rama kujtoi një protestë artistësh të këtij institucioni kur ishte ministër kulture. Në hapësirën e transformuar rënjësisht të teatrit, operës dhe baletit, ku pas 70 vjetësh solistët, orkestrantët, trupat tona të këngëtarëve, balerinëve, si dhe talentet e mëdha të muzikës lirike e simfonike shqiptare, që shkëlqejnë nëpër botë, do të ndihen më në fund njësoj si në Milano, Londër, New York apo Tokyo.
Më kujtua një grevurie artistëve që këndonin korin e skleverëve të Nabucco me ripa të kuq në kokë, duke luftuar kundër idesime si ministër kulture aso kohe për reformimin radikal të sistemit teatror. Një mesazh e ka edhe për kundërshtarët e projektit të teatrit të ri kombëtar. Plot 2 dekada të humbura mes lagështisë së pluhurit, vapës e të ftohtit, degradimit të viteve dhe rënkimeve të drasave të skenës e të karigeve. Qoftë këtu, qoftë në të ashtu quajturin teatr kombëtar, ku arsyeja e mos arsyes e bashkuar me politikën e pengimit të çdo pune, krijuan vitet e fundit një shesh të radhës për një përshesh të radhës. Në një tjetër koment, më herët Rama publikoi foto nga projekti i ri i teatrit kombëtar dhe tha se ai do të ketë nesër pëlqimin e të gjithëve. Sipas Ramës, përvoja na ka mësuar se ashtu si me vepra të tjera publike, të përbaltura e të masakruara pa nisur akoma puna, nga të njëjtët nga të arrestar profesionist, edhe për këtë projekt të vonuar me dhjetra e dhjetra vite, do të flas vetë vepra e përfunduar. Ajo sipas Ramos do të jap komunitetit teatror skenën dinjitoze kombëtare, që nuk e pati kurrë. Publikut shqiptar teatrin kombëtar që nuk u ndërtua kurrë, Tiranës e Shqipërisë e gjeneratave të tjera, një tjetër destinacion kulturor të përmasave europiane në çdo aspekt. Në një intervistë për emisionin Opinion, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i tha se teatri i ri do të kushtoj më pak se 30 milion euro. Ai tha se do të ketë një garë për detajimin e projektit aktual. Velia, projektin e ri që prezantuat ju sot, kush e ka bërë? Bjarke Ingels, ka që një propozimi. Kush e ka paguar projektin? Ka paguar kompania që solli propozimin. Po në qoftë se ju do ndërtoni një vepër publike, sipas ligjit jeni detyruar mbi sasitë caktuar të bëni konkurs ndërkombëtar. Ky konkurs nuk është bërë. Patjetër që ne do të bëjmë konkurs mbi gjithë mënyrat se si do detajohet projekti dhe mund të ketë ndryshime. Po ky projekt nuk do lëvizi? Në qoftë se ky projekt që ne kemi arrin të detajohet me një kosto të pranueshme nga Bashkia e Tiranës. Po ju e prezantuat si projektin final që do bëhet, ndërkohë që s'ka bërë as tenderi, sepse ky dhe nuk është paguar nga ju, pra nuk është paguar nga shteti, por është paguar nga privati. Lejohet ju të merrni një projekt paguar nga privati? Patjetër, ka plot që dhurojnë projekte për Bashkinë e Tiranës dhe për çdo bashki të Shqipërisë. Dhe ajo që po themi është në konsultim me arkitektin, qoftë ata pranojnë që të bëjnë këtë bashkëpunim për detajimin dhe besoj që pra po e kuptoj mirë, do ketë dhe një konkurs tjetër për godinën e re? Kemi vetëm një koncept, pra që të detajohet. Po si arkitekt të tjerë të zhvillojnë konceptin e këtij arkitekti, se kjo është plot raste ku një ushtri e para punës me shumë gjasë duhen disa studio arkitekturore për ambicien tonë. Pra mund mos jetë ky projekti final, mund të ndroj prapë. Jo, projekti ideja është kjo, dhe është aprovuar dhe ka marrë okay nga Këshilli Bashkiak. Ajo që do të ndodhi është do duhet detajohet, do të thotë kemi disa negociata me artistët, disa thonë këto black boxet mund të jenë pak më të vogla, disa thonë më të mëdhenj. Po flasim pak për akustikën, po flasim pak për po flas për projektin. Projekti ka një kosto. Këtë kosto ka paguar një privat për llogaritë të bashkisë. Dhe nëse do duhet do ta blejmë. Dhe bashkia do investojë sa milion bën teatri i ri pak a shumë? Nëse do ta kishte bërë private do të ishte 30 milion, nëse do ta bëj bashkia, duke qenë se kur bën bashkia zhvilluesin, ne ekskludohemi nga taksa ndërtimit, unë besoj që do shkoj diku shumë, do shkoj më pak se 30 milion. Pra, ju do e bënte privati, ju do investoni diçka më pak se 30 milion pa bërë një tender dhe me një projekt paracaktuar. Patjetër që do bëjmë një garë për detajimin e projektit dhe pastaj një garë për kontraktimin siç ndodhet në çdo procedurë. Është kjo procedura e saktë? Është eksaktësisht kjo procedura dhe kushdo që ta kontestojë. Pak para nisjes së protestës së Aleancës për mbrojtjen e teatrit, presidenti i Republikës Ilir Meta shpreu në mbështetje të një hetimi ndërkombëtar për shembjen e teatrit. Në një mesazh në rrjetet sociale, kreu i shtetit tha se ishte i gatshëm të bashkëpunonte me çdo institucion evropian ndërkombëtar, ndërsa u bëri thirrje protestuesve të mos i përgjigjen dhunës me dhunë. Mbyllja e reformës zgjedhore është vënë në dyshim pasi ditën e djeshme opozita ka braktisur tryezën e Këshillit Politik pas shembjes së godinës së teatrit kombëtar. Bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore, Damian Gjiknuri, ka bërë thirrje për të vazhduar me dialogun. Shembja e godinës së teatrit kombëtar është kthyer në mollën e sherrit mes palëve duke rrezikuar të ardhmen e reformës elektorale. Mungesa e opozitës në tryezën e Këshillit Politik pamundsoi mbajtjen e mbledhjes së thirrur në mesditë. Bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Elektorale, socialisti Damian Gjiknuri, nuk e fsheu zhgënjimin nga vendimi i opozitës, duke ftuar këtë të fundit të rikthehet në tryezën e dialogut. Kjo është një ngjarje fatkeqe për progresin e punës së këtij këshilli. Mirpres opozitën të ulet më njëherë në tavolinën e reformës zgjedhore për të vazhduar dialogun, pasi sot për shembull kishim një paketë të tërë e cila priste miratimin ton dhe që mund të hiqte nga tavolina e diskutimeve një sër çështje shumë të rëndësishme
për zgjedhjet në Shqipëri. Të njëjtën thirrje adresoi edhe bashkëkryetaria e Komisionit të Reformës Zgjedhore Rudina Hajdari, duke ftuar Lulzim Bashën ti përmbahet marrëveshjes së nënshkruar me artistët një vit më parë. Në këtë marrëveshje ka thënë që angazhohet plotësisht për reformimin e sistemit zgjedhor. Prandaj, teatri ushqëm të dashur qytetar, Partia Demokratike le ta çojë një premtim të paktën deri në fund, ta çojë një të vetme, dhe të vi këtu në të tryezë dhe të luftojmë së bashku për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Pavarësisht bojkotit të mbledhjes së Këshillit Politik, opozita nuk ka ende një vendim final për të rriqen nga tryezja e reformës zgjedhore, për të cilën palët janë angazhuar që ta përmbyllin në fund të muajit maj. Ndonse më herët majoranca dhe opozita janë dakordsuar për disa çështje. Dy pikat më të nxehta për diskutim nga grupi negociator dhe ai teknik mbeten administrata dhe kolegji zgjedhor. Pasoneria në Durrës është e vetmja e cila po shënon rastet e reja me koronavirus në vend. Rezulton që ajo të ketë njëjtin pronar me fasonerinë që shënoi 10 të infektuar në Krujë. 2 rastet e vetme me COVID-19 në 24 orët e fundit janë të lidhura me këtë fasoneri. Ajo është e të njëjtës linjë me të njëjtët pronar me fasonerinë që u bë vatra kryesore e përhapjes së virusit në Krujë. 8 punonjëse të kësaj fasonerie në Durrës kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, ndërsa 268 punonjëset e tjera janë vetë karantinuar në banesat e tyre. Por të njëjtë drejtues të kësaj fasonerie janë edhe në Krujë, ku pak ditë më parë 11 punonjëse rezultuan pozitive me COVID-19. Kjo është qendra e përhapjes më të madhe të infektuarve në Durrës. Nga 31 të infektuarit aktiv, 8 punonjëse të kësaj fasonerie janë aktive, 23 të tjerë janë kontakte të tyre, të njohur apo të afërm. Në Krujë nga e njëjta degu infektuan 11 punonjëse, ndërsa 33 personat e tjerë janë kontakte të tyre. Këtu është përqendruar edhe hetimi I epidemiologëve. Ata po marrin tampon punonjësve të tjerë dhe kontakteve të personave të infektuar për të parandaluar përhapjen e zinxhirit të infeksionit. Qytetarët kosovar po hezitojnë që të udhëtojnë drejt Shqipërisë për shkak të rregullave të ashpra kundër përhapjes së COVID-19. Ekspertët tonë se këto masa po dëmtojnë turizmin, ndërsa shprehin shqetësimin se qeveritë e dy vendeve nuk po bëjnë asgjë për t'i lehtësuar. Ndonse qytetarët e Kosovës të cilët posedojnë dokumente të Shqipërisë mund të udhëtojnë, megjithatë ata po hezitojnë të bëjnë një gjë të tillë. Të gjithë qytetarët e Kosovës që udhëtojnë në Shqipëri, kur të kthehen detyrohen të futen në karantinë një javore në qendrën e studentëve në Prishtinë. Ekspertët hedhin kritika ndaj dy qeverive për mos bashkëpunim, asaj shqiptare dhe të Kosovës. Thonë se mos koordinimi I tyre ka krijuar huti te qytetarët. Ideja është që të dy qeverit të koordinohen, normal duke kyçur sektorin privat të hotelerisë. Qeku u bën thirrje qytetarëve të Kosovës që këtë vit të planifikojnë pushime verore vetëm në Bregdetin shqiptar, në mënyrë që t'i ndihmojnë ekonomisë shqiptare. Sa I përket ofertës turistike, deri për momentin nuk ka asgjë konkrete nga Shqipëria. Si duket mungon koordinimi, do më thonë sa I përket sektorit privat dhe atij publik. Ndërsa I ka bërë thirrje qytetarëve të Shqipërisë që si vjet të shfrytëzojnë turizmin malor në Kosovë. Kryeministri shqiptar Edi Rama në opinion ka thënë se nuk ka me këtë flas në Kosovë për hapjen e kufive, pasi që sipas tij, presidenti ka dekretuar kandidatin e LDK-s për kryeministër, derisa qeveria aktuale është në shkuarje, por ka pasuar reagimi I kryeministrit në detyrë të Kosovës Albin Kurti, I cili ka bërë me dije Ramës se ai ende vazhdon të kryejë detyrat e kryeministrit. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Partitë politike në Maqedoninë e Veriut nuk po arrin që të bien dakord për datën e zgjedhjeve të parakohshme, edhe pas takimit të kryetarëve të partive palët vazhdojnë që të jenë të ndara. Takimi I sotëm I liderëve tek presidenti I vendit Stevo Pendarovski rezultoi pa marrëveshje konkrete. Kundërshtimet ishin në mes të VMRO, DPMN-s dhe LSDM-s, të cilët rezultuan që mos të arrihet marrëveshje për datën e mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. LSDM-ja insiston që zgjedhjet të mbahen sa më shpejt, respektivisht më 21 qershor. VMRO DPMN-ja thotë zgjedhjet mund të mbahen në fund të verës. Për fat të keq nuk u arrit një marrëveshje për organizimin e zgjedhjeve në datën më të parë të mundshme, edhe pse janë krijuar të gjitha kushtet dhe tani është momenti I duhur për zhvillimin e tyre.
Raporti i Komisionit për sëmundjen ngjitëse në 4 pika e përcjell larjen e duarve, distancë prej 2 metrave, të mbajmë maska dhe doreza. Besa dhe PDSH-ja janë në linjë me LSDM-n, derisa ASH-ja thotë se zgjedhjet në qershor nuk janë të mundshme. Qëndrimet e dy subjekteve politike maqedonase janë të barikaduara në ekstrem, njëra në fillim në fund të qershorit, tjetra në fillim të gushtit. Të arrihet konsenzus për një datë të mundshme. Derisa vazhdojnë debatet politike rreth datës së zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut, vazhdon të jetë i lartë numri të prekurve me COVID-19. Gjatë ditës së sotme janë regjistruar 25 raste të reja, por edhe 3 viktima. Numri i viktimave në Itali ka shënuar rekordin më të ullët në 2 muajt e fundit. Në 24 orët e fundit 99 persona kanë humbur jetën, hera e parë që shifra ditore bie nën 100. Tepër i ullët është edhe numri i infektimeve ditore 451. Ashtu si Italia, edhe në Spanjë numri i viktimave ditore ka rënë nën 100, teksa në 24 orët e fundit janë shënuar 87 të vdekur. Shifrat të tilla tregojnë se pandemia është drejt fundit, teksa qeverit e shumë vendeve europiane përgatiten të rikthejnë gradualisht jetës normale. Për shumë se 20 persona janë arrestuar mbrëmjen e kaluar në një operacion të policisë që synon goditjen e një rjeti trafikantësh drejt shteteve të Amerikës, Britanisë së Madhe dhe Kanadas. Operacioni ka nisur sipas urdhrave të strukturës së posaçme antikorrupsion. Hetimet kanë nisur rreth një vit e gjysmë më parë dhe vala e arrestimeve është vazhdimi i tyre. Mes të arrestuarve janë edhe 2 punonjës policie në Durrës. Tregtia me jashtë ka pësuar rënje të ndjeshme në Shqipëri, eksportet janë përgjysmuar duke dhënë kështu edhe goditje në të gjithë sektorët. Në muajin prill eksportet shqiptare janë përgjysmuar krahasuar me një vit më parë. Pandemia e COVID-19 ka dhënë një goditje për të gjithë sektorët e ekonomisë, të cilët kanë shënuar rënje në shitjen e mallrave jashtë pa përjashtim, ndërsa peshën më të madhe në reduktimin e shitjeve e ka patur industria fason, minerale dhe ndërtimi. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, eksportet në prill ulën me 44.4%, duke kapur vlerën e $150 milion, ndërsa rënje kanë patur dhe importet, çka tregon një tendencë të ulët të konsumit në vend. Me përjashtim të produkteve ushqimore, çdo industri tjetër ka ulur peshën e blerjeve. Agim Rapaj, kryetari i Këshillit të Agrobiznesit, thotë se të gjithë sektorët prodhues kanë patur vështirësi për shkak të kapaciteteve të dobta gjatë pandemisë dhe masave bllokuese. Vështirësia e parë e sektorit të bujqësisë ka qenë vonesat në mbjellje dhe në vjelje. Vështirësia e dytë ka qenë transporti, vështirësia e tretë ka qenë rritja e vlerës së fuqisë punëtore dhe mungesa e saj shpeshherë që kanë quar në rritje të kostos. Një problem kryesor për industrinë prodhuese vendase të produkteve ushqimore është mungesa e financimit. Institucionet e mikrokredit nuk kanë marrëveshje me qeverinë për t'i dhënë fermerëve kredi me kosto të ulët. Kërkesa tjetër jona e drejt për drejt ka të bëjë me garancinë që Bergj ka vënë për kolateralin. Ne duam që edhe institucionet e mikrofinancës të përfshihen në këtë garanci dhe të njihen nga Bergj si institucione që japin drejt për drejt kredi në këtë sektor. Industria e peshkimit po përballet me kosto të rënduara për shkak të rënies së shitjeve me gati 2 herë krahasuar me një vit më parë, ndërsa vështirësi ka dhe në prodhimin e bimëve medicinale, një sektor që ka peshë të konsiderueshme në eksportet tona, ndërsa agroturizmi ka rezultuar në këtë periudhë me 0 shitje. Ishin këto materialet e përgatitura për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirë takofshim.